Amerikë, kush ka qenë personazhi që është dukur në gjykimin tuaj më i fortë midis të fortëve? Më i fortë midis të fortëve. Vezaj tani më një herë mas. Po. Më i fortë midis të fortëve për mendimin tim dhe gjykimin tim është padyshim që është Drejtan Dajti. Drejtan Dajti, për vetë në thojza për suksesin e tij aktivitetit kriminal. Ai arriti të vrojë edhe kolegët e mi. Ti e ke njohur vetë, e ke ndjekur vetë? E kam njohur vetë, arriti të vrojë edhe kolegët e mi që padyshim që e ke arrestuar ndonjëherë? E kam shoqëruar në momentin që ka kryer vrasjet nga spitali. E ke shoqëruar në momentin që ka kryer vrasjet nga spitali i Durrësit në spitalin e Burqeve të Tiranës. Në momentin që ndodhi ngjarja në 2009 apo? Po, një 2-3 orë mbrapa. Ky person në aktivitetin e tij kriminal ka qenë i suksesshëm sepse mirë organizoi një arratisje të suksesshme. Herën e parë që iku nga gjykata. Domthonë është shumë një ka pas sukses në organizimin e tij dhe rritshmërinë e tij. Si person vazhdon prap edhe sot e kësaj dite që ka sfiduar edhe drejtësinë me anë të intelektit, me anë të zgjuarësisë së tij dhe formimit të tij që ka pas në arsimin e tij përkas. Nuk është person që ka forcë fizike, nuk është person që ka përdorur gjithmonë trurin. Unë kujtoj në momentin që e kam shoqëruar nga pas vrasjes së katër efektivave, ne që u nisëm për ta arrestuar për u nxituan ata pjesëtarë, nuk na pritën ne për shkuar për ta arrestuar për kryer arrestimin, Po ajo është histori, po. Është histori tjetër për Po menduan katër oficerë policie menduan që mund ta arrestonin. Jo katër, ishte më shumë, po. Isha nis komisionin në atë periudhë shef i vetëm që do ta bëra ne. Dhe mund të kem qenë puni çera kur e larg para se më ndodhi. Ta kanë qenë gatishmëri, kanë qenë afër, po. A pse ju ishit gatishmëri? Prisnit që ndodhte diçka. Pritej për një arrestim. Për një arrestim, se dini ti ishte. Por se pak o shumë e dishim se pritej për të arrestuar. Po nga personat që ke arrestuar vet nga ndërmjet fotos. Personat që kem po të nisim nga rrezikshmëria personave që kanë qenë nuk po flas për grupe kriminale, për forcat speciale të rinjas. Po. Personat më të rrezikshëm më kanë qenë ata persona që gjatë arrestimit, gjatë shkëmbimit të zjarrit janë marrë. Mar. Ka qenë Tom Begeja që ka mbajtur Renean me zjarr, ka qenë shumë e rrezikshëm, i cili ka zbrapsur forcat e ndërvjet shpejt, policinë e Lezhës të dëgjërisë të Shkodrës dhe ka rritë të bëjnë disa vrasje të dokumentuara, por nuk ishte grup kriminal, ishte person individi vetëm. Po, dhe nuk ishte bujnë, dhe personi tjetër që në kam bajt me orë të tëra në Surra i Tepërm, ishte Plum Drevata i cili e kam bajt komplet grupin e Renes. Katër dënime kishte. Grupin e Renes nuk kanë arritur, nuk kemi arritur që ta bëjmë të negocojmë që të flasim me një njerëz me mendje të ndarë për të vdekë ai ka qenë. Pastaj po ndave mend nuk po flas nga këta që kanë. Por ai ka pas rritshmëri të lartë, ai ka qenë shumë i fortë. Një njerëz që nisi për të vrarë nga halli dhe filloi dhe i thëm na trashë muhabetin e tej kaloi. Një njerëz, unë i klasifikoj njerëz më të rrezikshëm këta që kanë vrarë, këta që kanë vrarë edhe fëmijë. Ka vrarë dhe fëmijë. Edhe fëmijët në një bunker këtu që u shpërngul familja e gjauksit të tij. E gjauksit ky u arratis, jo u liruar nga burgu në 98-ën dhe erdhi në bravo në një bunker që arriti të mund bravo gjauksin bravo dhe një fëmijë tjetër. Dhe nuk ishte më kufi në ndarje për vrasje. Se ku shkonte? Këta janë më të rrezikshëm. Vezaj, ndër personazhet, kush është më i